الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فلندريم تشوفشن فر الله عز وجل فاشا ذكيم رحمة ذبرجيت الزوتت تشوفشن ببيغمبرين تون محمد عليه الصلاة والسلام، familjen e ti, shokët e ti dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Me emrin e Allah subhanahu wa ta'ala, do të vazhdojmë sot me librën cilën kemi filluar me spjegu njavën e kalune. Ajo është Al-Qawa'idu Al-Arba'a, katër regullat, apo katër bazamentet të dietarit Muhammed ibn Abdul Wahab, Allahu e mëshiroftë. Kemi spjeguar njavën e kalun parathonjën e librës, edhe kemi spjeguar dhe regullin e parë. Edhe regulli i parë shkurtimisht më përsëritën ka qenë se ata njerëz të tek cilët ishte dërgu për nga mberi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ishin të pajtimit se Allahu subhanahu wa ta'ala është krijues dhe furnizues. Me një fjalë e besonin të uhidin, një shmërien e zotërimit apo të uhidin e rububia. Mirë po i bënin kufër Allahu subhanahu wa ta'ala në të uhidin e adhurimit, në të uhid e l'uluhia. E regulli i dytë flet mu për këtë qështje. Regulli i dytë flet mu për këtë qështje. Thëtë shekhu, Allahu e mëshiroft. Ennehum jakulun, el-kaidatu e thanija, regulli i dytë. Thot, ennehum jekuluna ma da'unahum wa ma tawajjahna ilayhim illa li talabi al-qurbati wa shafa'a. Na thot, për jo besimtarët politeistë të Mekës, se ne nuk kërkojmë prej zotrave cilët ata i adhuronin putat, edhe nuk drejtohemi përkah ata, për tjetër vetëm se që të na afrojnë ata të gëzoti i madhë kryusë i gjithësit. E këtë Allahu subhanahu wa ta'ala e ka përmend në Kur'an, ku ka thonën, وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ أَوْلِيَاءَ مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَ إِلَى اللَّهِ زُلْفَى. E sa u përket atyre të cilët kanë marën dhihmëtarë dikën tjetër përveç Allahun subhanahu wa ta'ala, kur u thuhet atyne se pse po i adhuroni, pse po këthejeni të këta, Allahun subhanahu wa ta'ala e ka përshkru i gjendjen e tyne ku kanë thonë ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Ne nuk i adhurojmë ata për tjetër, nuk drejtohemi ka ata për tjetër, vetëm që të na afrojnë tek Allahu subhanahu wa ta'ala. E ky regull apo ky fillim i shpjegimit kësaj regullë që ka përmend hoxha në këtë libër na jep me kuptu se ata idhujt edhe puta që i kanë pas në atë kohë nuk i kanë adhuru ekskluzivisht ata, mirë po adhurimi i tyne ndaj putave ka qenë që ata të afrojnë tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Me një fjalë i kanë morën si ndërmjetësus mes tyre edhe Zotit. I kanë morën si ndërmjetësus mes tyre edhe Zotit. Ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Nuk i adhurojmë ata, nuk kthehemi ka ata vetëm që të na afrojnë neve tek Allahu subhanahu wa ta'ala. E nëse ndalemi edhe shikojmë se mënyrat apo format e shirkut që kanë ra umetet e mahershme, edhe umeti jonë sot, edhe në kohën e Sheikh Abdul Wahabit, Allahu e mëshiroft, shohim se
shirku, apo mënyra që ata kanë rënë shirk, ndohen dy grupe. Lloji i parë, apo grupi i parë, është ata njerëz cilët trupat qiellor, apo yjet i kanë marrë për zotra. I kanë marrë për zotra. E një gjo e tillë kanë ngjo te cilë popull? Te populli Ibrahimit alayhi salatu wassalam. Te populli Ibrahimit alayhi salatu wassalam. Ata disa idhuj që i kanë zgjedhë edhe kanë pa se ata idhuj kanë ndikim. Kanë ndikim. Në gjithësi i kanë formësue, kanë ndërtu idhuj edhe putan e mërtyre. Pastaj kanë fillu të adhurojnë ata puta me bindje se natyra shpirtërore e çatyne trupave qiellor kanë shëndrohet edhe në këta puta, këta cilët i kanë kriju. Pastaj kanë ndodhë që edhe ata puta, nëse juan lut atyne, me gjetën përgjigjen. Mirë po çka? Nuk kanë gjetë përgjigje reale. Mirë po shejtoni ka lujt me mendjet e tyre. Shejtoni ka lujt me mendjet e tyre. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُنْقِنِينَ. E kështu ja bënëm qartë Ibrahimit alayhi salatu wa salam, zotrimin e qijeve dhe zotrimin e trupave qëllore dhe tokës. Pastaj qëllimi sa jeste që Ibrahimit bindet fort ndinin Allah subhanahu wa ta'ala dhe njësimin e ti. Pastaj vazhdojnë ajetet cëla të regojnë se qysh Ibrahim alayhi salatu wa salam e ka udhëzu Allah subhanahu wa ta'ala ka edrejta. Qysh ka thonë Kur'an, falemma gjenne alayhi lejlu ra'a kewkeben. Kur ka ardhe nota e ka thonë ju e dini të regimin surën e l'enam që ka thonë në kjo është zotë jem, pastaj ka përëndu, pastaj ka po honën, ka thonë kjo është zotë jem, e ka po dilin, edhe në fund ka thonën se unë e adhuroj, edhe po drejtohën ka aj i cili i ka kriuan krejt këta trupa. Ndërsa, loji i dytë është kur njerëzit i adhurun njerëzit e mirë që kishin vdekur më herët. Janë kthyen duke i adhurun njerëzit e mirë që kishin vdekur më herët. Kjo ka ndodhën të këpopulli i Nuhit alayhi salatu wassalam. Kjo ka ndodhur tek populli i Nuhit alayhi salatu wassalam. Tregon Ibn Jarir rahimahullah në tefsirin e tij. Edhe Sheikh Albani, Allah i pasur rahmeta, me një hadith që tregon se mes Ademit alayhi salatu wassalam edhe Nuhit kanë qenë një periudhë 10 shekuj, kanë qenë një periudhë 10 shekuj që është adhuruan Allahun subhanahu wa ta'ala drejt. Është jetuan me Islam, mes Ademit edhe Nuhit. Pastaj tek populli i Nuhit kanë qenë disa njerëz të mirë. Edhe kanë qenë shembull për njerëzit tjerë. Janë pasuan devotshmëri edhe në takvallah. Janë pasuan devotshmëri edhe në takvallah. Kur kanë vdekën këta njerëz, kur kanë vdekën këta njerëz, thot Ibn Jarir rahimahullah me një ether që e transmeton prej Muhammed ibn Qaisit, thot kanë thonën populli asaj kohe, "Lew sawwarnahum kana ashwaq lana ila al-ibadati idha dhakarnahum." Sikur t'ju ndërtonim aty në puta, edhe idhuj, përmendore. Edhe sa herë kur t'i shohim ata, në nëzisin neve për ibadet edhe ma shumë se i kujtojmë ata se qysh ka qenë adhurimi i tyne. A kështu kanë gjo, i kanë bo atyre përmendore dhe puta. Pastaj me kalimin e kohës, me kalimin e kohës, thot shejtanet kanë ndiku në mendjet e njerëzve duke ju thonë se ata kanë qenë njerëz të mirë. Edhe gjenerata që kanë ardhë pas tyre e kanë lutën Zotin për mes atyre njerëzve. Kur kanë pas nevoj me rashi, kanë kërku prej tyre.
Kur kam pasën nevojë që Allahu më i furnizu diçka kam kërku prej tyre. Edhe kështu ka filluan shirku tek populli e Nuhit alayhi salatu wassalam e madhon e Allahu subhanahu wa ta'ala e përshkruan këtë ngjarje ku thot: Qala Nuhun Rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Nuh i ka thonën, o Zoti jem, populli jem, mbënën me katë mua dhe nuk më ndëgjun fjallën teme. I pasun, ata cilët pasuria dhe fmit e tyne, nuk ju kanë bëdobi, mirë po vetë se i kanë futën shkatrim edhe me ti. Wa mëkaru, mëkërën kubbara, edhe kurdesën një kurth të modhe. Wa kalu, edhe thanë, La të dharunne alihetekum Wa la të dharunne wedden Wa la suwaan Wa la jaguthe Wa jauqa wa nesra Edhe than mos i leni onash Adhurimin Ndaj zotrave t'ju I kam përmenën me emra Mos i leni wedden E as jaguthin E as jauqin e as nesran Wa qad adallu Kethiran O zot Pufli jem Nuk e ngun fjallën teme. Edhe shumë për njerëzve i largun për rrugës drejt edhe i futën dëvim. Wala tezidi dhalimina illa balale. E o zotë, zulumqarë dhe mos u jetë tjetër përveç se humbje. Edhe shkatrim. Tregon imam Sujuti, rahimahullah, përmen disa rivajetin, librën e tina, Durrul Menthur, se kanë thonën ma shumë se një për i selefëve për i të parëve, Se thot populli ata cilët populli i Nuhit i kishin shëndruan puta Ta emra që i përmenu më herët ishin njerëz të mirë Ka adhuronin Allahun subhanahu wa ta'ala të vetëm Mirë po, pas i vdeqën ata janë ndërtun putat E më pas, pas i vdeqën ata U përqëndrun të gvorët e tyne Ndërtun puta mbi to Edhe kështu thot kanë vazhdu gjenerat pas gjenerate, dhejre sa kanë filluen adhurimin e tyre. E Ibn al-Qayyim, rahimahullah, një gatët u lehfen, e përmen këtë gjo, edhe thot se, mu që to dy fitnet me cilat jënë sprovuen populli i Nuhit alaihi salatu wassalam, për nga mbere alaihi salatu wassalam i ka përmen me një hadith, cilin e transmiton imam Bukhariu dhe muslimi prej Aishës radiallahu ta'ala anha. Se ummu selemete, kur ka qenë në habeshe, e ka pan një kish. Edhe ka ardhen, ja ka përshkru për nga mberit alejhi salatu e selam, se qysh ka qenë gjendja asaj kishe. Ka përmen putat që janë mrena, varrezat që janë mrena, e pas taj për nga mberit sallallahu alejhi wa selleme ka thonën. Ula i ke kaumun, Idha mata fihimul abdu salih au rregjulu salih ata thot janë popull te cilet nëse vdiste ndonjë njeri i mirë ose ndonjë rob i mirë thot banu ala qabrihi masjidan mbi varrën e tij ka ndërtu falltore pastaj thot u ka ndërtu edhe puta atyre e thot nuk ka dyshim se Ata janë njerëzit më të këqi. Ata janë njerëzit më të këqi. E Ibn Taymija, rahimahullah, në një libër tjetër, a ka e Iqtida'u Siratul Mustaqim, ka thonën se ileti për cilën është ndaluar më ndërtu xhamia mbi varre, është mu ky sebeb. Është mu ky sebeb. E para për gjasimi, me jo besimtartë, pastaj, ka mundësi, që ndërtimi i xhamisë mbi varrë me arrit deri tek shirku. E si pengesë e kësajna, që mos më arrit deri tek kjo gjë, pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka mallkuar jehudët dhe krishterët, e gjendja ka qenë se ata i shndronin kur vdeste dikush i mirë prej tyre, ndërtonin mbi varrezat e tyre falltore, pastaj i ndërtonin aty në puta, edhe kështu që fillonte edhe adhurimi i tyre. Pasaj hoxha në këtë libër thot
se politeistët thamë se i kanë morën idhujt e tyne si ndërmjetësim mes atyre dhe Allahut që t'i afronin ata. E argument i cili e dëmënton këtë çështje, do thotë çështjen e afrimit, ose Allahu subhanahu wa taala ka thonë: "Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa." Argument për afrimin që i kanë marrë ata është ajeti në surën Az-Zumer që kanë thonë se na nuk i adhurojmë ata për tjetër vetëm se të na afrojnë tek Allahu subhanahu wa taala. Edhe çështja tjetër ka qenë ndërmjetësimi, që ata më ndërmjetësuan, do thot putat apo idhujt më ndërmjetësuan për politeistën ditën e kiametit, ose më ndërmjetësuan për një dua që e bënin këtë dynjë. E Allahu azza wa jalla e mohon një gjë të tillë dhe thot: "Wa ya'buduna min duni llahi ma la yadhurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'a'una 'inda Allah." Ata thot adhuronin dikën tjetër përveç Allahun subhanahu wa ta'ala, i cili nuk u bën të asdom e asdobi. Edhe thonin se këta idhuj janë ndërmjetësues mes neve edhe Zotit. Këta idhuj janë ndërmjetësues mes neve edhe Zotit. Pastaj hoxha vazhdon edhe thot: "Fa dalilu shafa'a e përmen ajetin, wa shafa'atu shafa'atan." Ndërmjetësimi është dy lloje: shafa'atun menfije edhe shafa'atun muthbete. Shafati i pranuar, i refuzuar, që Allahu Azza wa Jall e mohon, ato e ka mohon Kur'an edhe në hadithet për nga mbërët alayhi salatu wa salam, edhe shafa'a muthbete, shafati i pranun, që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka pranuar një gjotë til, edhe ka përmenin argumente shumë të që do t'i sharoj me vonë me emrin Allahu subhanahu wa ta'ala. Fe shafa'atu l-menfije, shafati i refuzun, apo ndërmjetësimi i refuzun, është ai lloj ndërmjetësimi. Thot hoxha: "Ma kana tutlabu min ghayri llahi fi ma la yaqdiru illa Allah, alayhi illa Allah." Është ai lloj ndërmjetësimi të cilën njerëzit kërkonin apo krijesat kërkonin prej dikujt tjetër, e që ajo gjë i përket vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. E Allahu azza wa jalla këtë lloj shefatit e ka mohuar në Kur'an. Ka thonë: "Ja ju helladhina amanu, anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a." O ju të cilët keni besuar, shpenzoni, jepni para se të vijë një ditë ku nuk do të bëj dobi, ku nuk do të ketë as tregti, e atë ditë nuk do të bëj dobi edhe shefatit. Edhe ajeti o ja'buduna min duni Allah, i surës Yunus që përmenim më herët, adhuroni dikë tjetër përveç Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe thonin se këta janë ndërmjetësuesit tonë tek Zoti, e aludon një gjë të tillë. Dorso shefati që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka vërtetuar në Kur'an, i cili do të bëj dobi besimtarëve, ka disa lloje të shefatit që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është veçuar me to, edhe ka disa lloje të shefatit që mundoni me i morën, me i kuptuan, edhe mos me i harruan me emrin e Zotit. Tri lloje të shefatit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është veçuar me to, që i përkasin vetëm atina sallallahu alaihi wasallam. Pastaj një lloj tjetër i shefatit përfshin pejgamberin alayhi salatu wassalam, përfshin edhe pejgamberët e tjerë, edhe shahidët, edhe njerëzit e mirë kështu me radhë. Llojet e shefatit me të cilat është veçuar pejgamberi alayhi salatu wassalam është shefati i Resulullahit sallallahu alayhi wasallam në ditën e kiametit. Shefa'atu al-uzma ithin arabisht, shefati i madh. Lloji i dytë është kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndërmjetëson. Lloji i dytë është kur pejgamberi alaihi salatu wasallam ndërmjetëson për banorët e xhenetit me hyn xhenet. Jam ti përmend shefatet, pika shuar pastaj për me argumentet për to.
që është vequ për nga mbira e sa thusëm, dhe loje tre, është shefati për nga mbira sallallahu aleyhi wa sallam e përmingjën e tina, Ebu Talibin. Ndërsa, shefati i përgjithshëm, është për ata më katarë, cilët janë futur në gjehenem, me unëzirën prej gjehenemit, është për ata më katarë, cilët e meritojnë gjehenemin, edhe me ndërmjetësuen për me ufutën gjenet, këtë loj shefatit, morën pjesë, për nga mbert, me laqet, për nga mbira lisat u samë, gjithashtu, edhe njerëzit e mirë. Mirë po, para se me hien edhe me i përmen argumentet e këtyre lojit shefatit, janë disa kushte që Allahun subhanahu wa ta'ala i ka përmendën në Kur'an edhe në hadithet për nga mbirit a.s. kanë ardhë, se Allahun subhanahu wa ta'ala nuk ja prenon shefatin gjithkujna. Mirë po për mu i pranuan shefatit dikuj, kushti i parë është që Allahu azza wa jalla më konin i knoqën me atë i cilë dë ndërmjetësat. Që Allahu me konin i knoqën me atë i cilë dë ndërmjetësat. Kushti i dytë është që Allahu subhanahu wa ta'ala me konin i knoqën për atë cilën do të ndërmjetësohet. Për atë cilën do të ndërmjetësohet. Me konin i knoqën me fjallët e tina, me konin i knoqën me veprat e tina. E nëse plëtsohen këtë dy kushtet e para, pa tjetër du të me konin edhe idhni që Allahu Azza wa Jalla me dhon leje për shefat. Me dhon leje për shefat. Për Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an ka thonin, وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِنْ بَعْدِ أَنْ يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَرْضَى. E sa me laqet në qjell, shefati i tyne nuk u bën dobi, para se Allahun subhanahu wa ta'ala t'jep leje, e t'jet i knoqër me ndërmjetësusën edhe me ata cilët do të ndërmjetësohet. Me një ajet tjetër Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë, jome idhin, la të nfa'u shefa'atu, illa men adhina lehu rrahmanu, wa radhja lehu qawla. Atë dit, nuk do të bëjt dobi, shefatin dërmjetësimi, as kujt, përveç atyre cilët Allahu subhanahu wa ta'ala wa ka lejuën me ndërmjetësu. Allahu subhanahu wa ta'ala wa ka lejuën me ndërmjetësu, e Zoti është i knoqën me fjalet e tyre. Gjithashtu Allahu me një ajet tjetër thot, wala yashfa'una illa limen irtada. E ndërmjetësuesit, atë dit nuk do të ndërmjetësojnë, përveç për ata cilët Allahu subhanahu wa ta'ala ka qenën i knoqër. Do thot këtoj, ishin argumentet cilat flasin për tri kushtet e shefatit. Ndërsa loji i par i shefatit, që pejgamberi alayhi salatu wa salam do të ndërmjetëson, do të bën shefat, ka shefatin ditën e kiametit. Jo e dini, një hadith gjatë në sahihun e Bukharis dhe muslimit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fillim të hadithit ka thonë ana sayyidu an-nasi yawm al-qiyamah. Ditën e kiametit unë do të jem zotëriu i njerëzve. Edhe thot e përshkruan ngjarjen këtë hadith se çysh njerëzit pas pritjeve të gjata ditën e kiametit. Pas lodhjeve të gjata kanë më kërkuan edhe pas mundimeve të shumta kanë me kërkuen që ndërmjetësohet tek Allahu subhanahu wa ta'ala që të filloj llogaria. E dini ngjarjen se shkojnë tek Ademi alayhi salatu wassalam, shkojnë tek Nuhi alayhi salatu wassalam, shkojnë tek Ibrahimi, shkojnë tek Musaj, shkojnë tek Isaj, edhe kërkojnë prej tyre me ndërmjetësuen tek Zoti edhe me filluan llogaria. Asnjëri prej këtyre pejgamberëve nuk përgjigjet. Hadithin e keni në Buhari dhe Muslim, unë më e gjetë. Mirë po na shkurtimisht po përmend. Shkojnë tek gjithë ta pejgamber.
se cili përmend arsyet e veta pse nuk mundet me ndërmjetësue. Edhe se cili thonë se Allahu subhanahu wa ta'ala sot është hidhuruan atë shumë që kur nuk është hidhuruan kështu ma heret. Që kur nuk është hidhuruan kështu ma heret. Edhe se cili ka me thonë nefsi, nefsi. Vetja ime, vetja ime. Deri sa shkohet të këpëngamberi alaihi salatu wa salam. E isa e thotë shkoni të këpëngamberi të Muhammedi alaihi salatu wa salam, sa jo është pëngamberi i fundit. Edhe i përmen disa arsye. Pastaj vinë tek pejgamberi, kërkojnë me ndërmjetësua edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë rastat ana laha. Unë jam për këtë shefat. Edhe thot ka ardhën hadith se shkon tek arshi i Zotit, i bjen sejdë, pastaj ngrihet urdhëron Allahu azza wa jalla duke i thonë në gjuh, edhe ndërmjetëso. Edhe ndërmjetëson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është shefati e shefaatu l'udhma që ka ardhën në për librat aqidës. Shefati për nga mberi sallallahu aleyhi wasallam e për gjithë njerëzit që të filonën logaria për ta. Pastaj loji i dytë i shefatit, ke kur për nga mberi sallallahu aleyhi wasallam do të ndërmjetësoj për banorët e gjennetit me hyën gjennet, do të ndërmjetësoj për banorët e gjennetit me hyën gjennet. Pasi të kryhet logaria, pasi të vendosen banorët e gjehenemin gjehenem, edhe banorët, pasi të kalohet ura e siratit, si cili e kalon atur në bazë dhe prave tina që i ka posën këtë dynjo. Pastaj banorët e gjennetit, ndalen të këdyrët e gjennetit. Atë ndodhë që shka ardhen haditha një loj pastrimi, që pastrohen zemrat e besimtarve para se me hyen xhennet. Banorët e xhehenemit drejt, dyrët e xhehenemit qel, shkojnë për xhehenem. Ndërsa banorët e xhennetit para se me hyen tek xheneti i kanë dyrët e xhenetit mbyllur. Derisa t'ia bojnë halal njëri tjetrit. Të pastrohen mirë zemrat e tyre. E këtë se dyrët e xhenetit janë mbyllura, aludon fjala e Allahun subhanahu wa ta'ala në surën e Zumar, ku Allahu azza wa jalla thot, hatta idha ja'uha, e derisa dvin banorët e gjennetit të afrohen të gjenneti. Na jet ka thonë Sheikh Ibn Uthaymin, Allah i rahmet pasbon ta, se ka aludim se dyrët e gjennetit janë mbyllura. Hatta i dha gja uha, e deri sa thot erdhën të dyrët e gjennetit, edhe i gjetën ato në mbyllura, e pas taj thot u afuti hat e bua buha, e më pas u qelen atyre dyrët e gjennetit. E këtë më qartë, e sbjegon një hadith tjetër cilën e transmiton Imam Muslimi, alaihi rahmetullah, cilën e transmiton Imam Muslimi rahimahullah, thot se para se të hyjnë njerëzit në xhennet, dyert e xhennetit janë mbyllura. Vijnë njerëzit tek Ademi e tek pejgamberi tjerë kështu me radhë, edhe kërkojnë prej tyre që të hapen dyert e xhennetit edhe të hyjnë xhennet. Derisa të vijnë tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot fayatuna Muhammeden, vijnë tek Muhammedi alayhi salatu wassalam, fayqumu fayu'dhanu lahu, kërkon prej Allahut azza wa jall që të hapën dyert e xhenetit, pastaj hapën dyert e xhenetit me ndërmjetësimin e Rasulullahit, edhe njerëzit hyjnë në xhenet. Kjo është lloji i dytë i shefatit me të cilën veçohet vetëm pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Këto dy lloje të shefatit me të cilat veçohet i dërguari ynë Muhammed alayhi salatu wassalam i ka përmenë në Shekhu l-Islam ibn Taymiyyah të rahimahullah librën e ti Al-Aqidatu Al-Wasitiyya, në Aqidën Al-Wasitiyya. Pastaj komentatorët e kësaj libre, edhe ibn Al-Qayyim rahimahullah në disa libra tina, e ka përmenën edhe një lojt shafatit tjetër me të cilën është vequ pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E kjo shafat është vetëm për një njeri, është vetëm për një njeri,
është për ka? Për mingjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Abu Talib. Ju e dini mirë se pejgamberi ka qenë në fillim në kujdesin e kujt? Babgjyshit vet, masi ka vdekur baba dhe nona. Babgjyshit vet, Abdul Muttalib. Pastaj ka vdekur Abdul Muttalib. Kush e ka marrë në kujdese? E ka marrë mingja e vet Abu Talib. Edhe është kujdesin për ta. E ka mbrojtën kur i ka ardhur në shpallja shumë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka qenë shumë i kujdesshëm që Abu Talib me pranuan Islamin. Mirë po Allahu subhanahu wa taala nuk e deshtin gjë të tillë. I ka ndihmuar pejgamberi alayhi salatu wassalam shumë. Edhe me vonë u martu pejgamberi sallallahu alayhi wasallam me Khatijën radiyallahu taala anha. Ju e dini se kur ka vdekën Abu Talib, ka ardhën shumë transmitime në sirën, librat e sirës historisë islame, se edhe gruja ti qatë vjetë ka vdekën, Khatijja, radiallahu ta'ala anha, gruja pejgamberit alayhi salatu wassalam. Sa që djetarët e sirës, këtë vit e quin vit mërzis, këtë vit e quin amën hëzën, vit i mërzis, se pejgamberit sallallahu alayhi wasallam i ekon dy njerëz, cilët i kanë nimuën edhe kanë mbrojtën më shumë. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ndihmën edhe mbrojtjen edhe kujdesin që ka bën ndaj tij Abu Talibi, Allahu subhanahu wa taala dhe ka mundsua Rasulullahit me ndërmjetësuan për mingjen e tij ditën e Kiametit, kur vendoset në xhenem. Çfarë ndërmjetësimi? Nuk është ndërmjetësimi që me nxjerrën Abu Talibin prej xhehenemit e me fund xhennet. Nuk është kjo ndërmjetësim. Mirë po është një ndërmjetësim që me ja zbutën dënimin e Abu Talibit. Me ja zbutën dënimin. E pejgamberi sallallahu dënimi e Abu Talibit, cili është pas ndërmjetësimit Rasulullahit, është disa gaca në komt e tina Allah i na rujt, disa gaca në komt e tina Abu Talibit, e që për atyre gaca thot glujnë trunë. E thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, sikur mos ndërmjetësojsha une për mingjen ten me pasën këtë lehtësim, thot wa laula ana lakana fi ad-dark al-asfal min an-nar. E sikur mos isha une edhe ky ndërmjetësimi jam për ta, kishte me qenë në fund xhehenemit, kishte me qenë në shkallën më të ulë xhehenemit, Allah na ruaj prej tij. Do në thot, këto ishin tri lojët shafatit që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka vequen me topi nga bejën alayhi salatu wassalam. Loj i par, apo shafat i par ke, shafat në ditën e kiametit për krejt njerëzit. Shafat i dytë ke, për banorët e gjennetit me hyën gjennet, me uhapën dyrët e gjennet. Loj i tret, ke shafat i Rasulullah sallallahu alayhi wassalam për mingjen e tina Abu Talib. Tash ka metën në një loj tjetër i shefatit, cilën loj morin pjesë përveç pejgamberit alayhi salatu wassalam, e edhe pejgamberët e tjerë, edhe njerëzit e mirë, edhe shahidët e kështu me radhë. E ky loj i shefatit është për ata njerëz cilët janë futën në xhehenem edhe me unëzjerën për i gjehenemet. Lojit dytë, apo pjesa tjetër, është ata njerë cilët e meritojnë futjen në gjehenem, edhe nuk hynë gjehenem. Tek ata cilët kanë hynë gjehenem, hadithet janë shumëta, që kanë me unëzjerën për i gjehenemet. Ka ardhën hadithet, se kanë më bohën plohër gjehenem, përveç pjesëve të abdesit tyre. Kanë ardhën disa hadithe tjera që kanë më ukonën krejt plohën, nga se ata kanë pasën zemrën e tyre një pjesë dvogël timoni sa tërmija atomit. Këtë lojtë shefatet,
Pa morë parë shë ata cilët janë gjehnemë, në nxjerrën prej gjehnemit. Ata janë më 14 mëdhej. Edhe ata cilët kanë merituar në gjehnemin, mirë po Zotit Subhanahu wa Ta'ala ja falë atyna, këtë loj e kanë mëhuan khavarijqët. Këtë loj shefatit. Pse e kanë mëhuan? Dindi kush më në kanë zonë. Pse e kanë mëhuan khavarijqët këtë loj shefatit. Ako mundë si më në kanë zonë më shkutu? Pika shkurë të dikush. A dini pse kanë mëhuan khavarijqët këtë loj? E kanë mëhuan se të khavarijqët. Aj i cili bën më katë madhë del prej dinit. Ai i cili bën mëkat të madh del prej islamit. Nuk është musliman. Nuk është musliman. Ai i cili nuk është musliman, nuk meriton më ndërmjetësu për ta. Ai i cili nuk është musliman, nuk meriton më ndërmjetësuan për ta. E besimi e halusinetit edhe gjemotit, ose dëshmojnë për gjdo person i cili drejtohet ka Biblia me besim pa marr parasysh, do thot dëshmojnë për çdo person i cili kthehet ka Biblia se ai është besimtar, është musliman pa marr parasysh a është mëkatar i madh apo i vogël. Pa marr parasysh a është mëkatar i madh apo i vogël, por derisa nuk bjen me ndaj gjëna i cili është gjuna që e nxjerr prej dinit Allahu subhanahu wa taala, si ta lejoj kamotën, thotë se kamota është halal, si ta shef se s'don me fal namazin, se namazi nuk është kur gjë, me këtu del prej dinit. Amo përderisa ai pranon edhe dëshmon fjalën la ilaha illallah muhammedur rasulullah, edhe kthehet ka kibleja, mirëpo Zoti ka sprovuar me gjunohet mëdhaja, edhe din ai sa ato jënë gjinohet, besime helisonetit edhe gjemotit për tilët është se ata jënë në rejthën e besimtarve, në rejthën e muslimanve, nuk kanë dalën prej dinit si kur pretendojnë khavarijqët, cilë thonë se një me katë madhë nëse e bënë personi ai automatikisht del prej dinit Allah subhanahu wa ta'ala. E pasi helisonetit edhe gjemotit besojnë se pasuesit apo praktikuesit e mëkateve të mëdha janë ende në rrethin e islamit, si rjedhoj e kësajna e besojnë se shefat, qëtë lojt shefatit, se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka më ndërmjetësuan që njerëzit cilët janë prej xhehenemit e që në zemrat e tyre kanë sa thërmia atomit besim, kanë më nxjerrën edhe kanë më futën në xhennet. E ju hadithet i dini se qysh për nga beri sallallahu alaihi wasallam e ka përshkru në gjendjen e personit fundit i cili të nxjerrët prej gjehnemit, që ka me u pastruen para se me hynë gjennet, ka me po gjennetin, ka thonë Zot pas ka thënë për mua, të të bilevesh të hinë qëtu të dera dikun. Pastaj Allahu subhanahu wa ta'ala ka me kërku, ka me thonë për ati apo dënë dhe ma shumë, apo dënë ma shumë, kështu me ratë që në hadith. Të në thot, pasta argumente cilat tregojnë se ata cilët kanë thërmi, kanë besim sa thërmia atomin zemrën e tyre, kanë me unëzirën prej gjehenemit. Ndërsa loj tjetër është për ata persona cilët thot e meritojnë gjehenemin, ata persona cilët e meritojnë gjehenemin edhe bën shefat për nga mbire alayhi salatu wassalam, edhe për nga mbërët e tjera dhe njerëzit e mirë, pesnekët, sinqertit, shahidët për familjen e tyna, hadithet janë shumë të në këtë kapitull, që Allahu subhanahu wa ta'ala ka me ja mundësuan atyne, ka me ja falen në katët, edhe ka me i futen në gjennet. E për nga Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonën në një hadith kudësi, pasi i ka përmen Shekhul Islam Taimi rahimahullah gjitha llojet e shefatit cilat veçohet pejgamberi alayhi salatu wassalam, pasi i ka përmen që do ndërmjetësojnë pejgamber të tjerë edhe njerëz të mirë, në komentin e kësaj libre Shekhul Islam Taimi rahimahullah e përmen një hadith
e ai është se Allahu subhanahu wa ta'ala ka me thonë anë Allah azza wa jalla jekulu shefaat il melaike wa shefaat nëbijuna ndërmjecun me laqët. Krejt në fund kjo, ndërmjecun me laqët, ndërmjecun pe nga mbert, ndërmjecun besimtar, wa lem jebëka illa arhamar rahimin. Krejt ndërmjecun krijesat e mira me laqët pe nga mbert e Allahit, e Allahu subhanahu wa ta'ala në fund thët wa lem jebëka illa arhamar rahimin. E tash nuk kam jetën me ndërmjecu dikush tjetër përveç kujt, përveç më të mëshirshmit. A lodon vetë vetën e ti subhanahu wa ta'ala. Fëtë walem jebka illa arham arrahimin. Fëjakbidu kabdhaten minan nari. Fëjakrujë minha kaumen lem jamelu khajran kat. Pasaj Allahu subhanahu wa ta'ala me dorën e tina. Ka me inzirën banorët e gjehnemit besimtar. Cilën zemrën e tina, zemrën e tyre kam pas besim sa thërmija atome. Ka me inzir, ka me rruk me dorën e ti prej gjehenemit, ata të cilet kanë pas besim sa thërmija ton. Në këtë hadithat, walem ja'melu khajran qat, nuk kanë punu asë një pun tjetër përveç fjales la ilaha illallah, që nuk ka kush që meriton të adhurot me drejt përveç Allahot. E Allahu subhanahu wa ta'ala dhe thot ndërmjetson për tilet edhe i nxjerrën prej zjarrit të xhehenemit, edhe i futën në xhenet me lejen e tij. E lutim Allahun subhanahu wa taala na bën prej atyre të cilët kanë hise të lloje të shefatit ndërmjetësimit, edhe pse vëllazër rregullat për të cilat shehi është të folën këtë libër Sheikh Abdul Wahhab rahimahullah nuk kanë të bëjnë me shefatin. Këto rregulla nuk kanë të bëjnë me shefatin. Mirë po, duke e shtjelu qështjën e dytë, ndërmjetësimin që kanë morën politeistët, idhujt e tyre për me ndërmjetësu të kë Allah subhanahu wa ta'ala, është detyrua që ti përmenë shkurtimisht dy lojët e shefatit. Shefatin i cilë është i pranun edhe shefat në refuzun, e këto qështjet, shefatit që e shtjelu më nësët, jënë përmendëra në librat e tauhidin, si në kitabu tauhid, në aqidë al-wasitije, kështu me anë. Mirë po na pasi që si kemi spjegu ato libra më herët, e lusim Allahun Azza wa Jalla që të na i mundëson me i spjegu edhe ato, mirë po e pashtë udhës që shkurtimisht në pikat shkurta, ti përmeni këtoj llojet shefatit në cilat jënë të pajtimit konsenzus djetarët, e lisonitit edhe gjematit. E ka edhe llojet shefatit tjera, cilat kanë mos pajtime djetarët, e i ka përmenin Ibn al-Qayyim, rahimahullahu ta'ala, në shumë prej librave të tina, e me emrin e Zotit, nëse Allahu na i mundëson me i shpjegu edhe libra tjera, Sheikh Muhammed ibn Abdul Wahhab rahimahullah do t'i shpjegoj më gjërsisht llojet e ndërmjetësimit edhe llojet e shefatit. Dersin e arshëm me emrin e Zotit do të mundohem me i shpjegu edhe dy rregulla tjera që kanë mbetën, insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Me këtë po e përfundojmë këtë libër, wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, astaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.